përshëndetje me të televizionit për channel të mirë se po ripotakohemi këtu në këtë studio të It's My Home. Jemi me 2 prill me It's My Home 2. Ju kemi premtu që nuk do të alojmë gjatë këtë pauzën edhe do rikthehemi me sezonën e re. Pas një sezone me shumë emocione, ku në fund ka dalë fituese edhe Kria, e cila sot po e gëzon jetën e saj, banesën e saj të re. Kemi përgatitur një sezon pak më ndryshe se sezonën e kaluar, pasi që shumica, jo shumica, po me thonë krejt, prej personazheve, janë personazhe të cilat nuk kanë pas asnjëherë të bëjë me televizion, s'kanë qenë asnjëherë pjesë historisë televizionit, edhe çdo ditë më shumë kemi mi njoftu, edhe ne bashkë me juve, me pa edhe me zbulu çdo aspekt jetës së tyre. Por, para se me zbulu se cilët janë këta kandidat të kësaj sezone, po du mi informu të gjithë ata që në shqetsu për gjendjen e Antigonës, po du mi informu që Antigona është në gjendje shëndetësore të mirë, pas disa lajmeve që kanë qarkullu në përjat. Antigona është si gjithmonë këtu me mu në studio, përshëndetje Ante. Përshëndetje Ardisa, jam shumë e lumë të nësonte që jam këtu me ty sërisht për shikuse ti reality show i cili ka qenë shumë i sukseshëm në sezonin e kaluar, presim që këtë jetë edhe më i sukseshëm. Unë për, për fat të keq, ose për fat të mirë, nuk e di, jam shumë mirë, edhe me shëndet, e kam përjetu njënën prej kampanjave kur me ka një shpall të vdekur në rrjetet sociale. Mirë po... Si që për e sheni, është kjo, mirë, shqyqer, prej zonë. Kjo është mirë, jam mirë, po jam shumë mirë. Për ata që shqetson me qitë kësi lajmë me fake, që me thanë, falim derit. Ante, a je e gatshme për këtë maraton të re që po nisë prej natës e sotme? A je e gatshme? Në sezonin e parë, kam pas shumë edhe unë e frigra, të cilat në ka impërcjel gjatë sezonës, duke qenë hera parë që kemi punu këtë format, tash jemi me përvoj, stafin e kemi shumë profesional, kjo përzgjedhja herës dytë ka shku shumë alet edhe gjithçka ka shku shumë alet, kështu që presë që ma butë kena më shku në këtë sezonë. Anti, po besoj që edhe publiku ju anë t'interesu me ditë si ka ndodhë përzgjedhja dhe kemi me pasë kësi personaje ciltë, kemi pasë shumë pytje kush dhe tjetë pjesë e kësaj shpisë. Pytja kryesore ka qenë, a do t'keni njerës të ciltë kandidat të vjetër edhe njerës të ciltë ka impunu ma heret me neve. Kjo ka qenë edhe arsyja pse produksioni ka vendosë që mos me marë njerës të cilët kanë qenë maheret në produksion ose punë me First Channel. Kësaj në këtë sezon i kemi të gjithë njerës të cilët asë njëherë nuk kanë punu me neve. Përzgjedhja ishte bërë prej produksionit, prej stafit të ri produksionit, që i bjenë unë e Valoni nuk kena marë pjesë as pak në përzgjedhje, na kemi marë pjesë vetëm në intervistat të cilat janë bërë, përzgjedhja në kanë bërë stafi i ri i First Channel që për ditë po aftësohet edhe përbohet ma profesionalit.